Dy ministri dhe zëvendës kryeministri do t'i takojnë nismës socialdemokrate në qeverinë e re pas koalicionit që ka bërë me Lidhen Demokratike të Kosovës. Këtë ka bërë të ditur kryetari nismës socialdemokrate, Fatmir Limaj. Ne sot zbashkë me kryetarin e Lidhes Demokratike të Kosovës dhe kandidatin për kryeministrin e ekipë. Kemi arritur marrëveshje të koalicionit. Ne do t'i kemi si pas fëshisë politike, dy ministri dhe zëvenskri ministrin. Lima i thasë në situatën e të cilë ndodhët vendi, janë të nevojshme institucionet legjitime. Që vendi në këtë situatë ka nevoj për institucionet. Institucionet legjitime, legale, të gjithë nga të vendi. Kosova në situatën që nërë dhe ata që pretë besoj ka nevoj për një qeveri të mandatuar nga parlamenti. Me gjithë insistimin, Limaj nuk i bëri të ditura emrat e ministrave që do e përvatsoj nismën në ekzekutiv.